Ky është qëllimi i BE-s, pra ta fut Ballkanin Perëndimor në agjendën e reformave të thella. Do të jetë një mesazh kryesor edhe për Kosovën. Vizita tash e zonjës von der Leyen në Ballkanin Perëndimor është pikërisht kjo që vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të bashkëpunojnë nëse dëshirojnë që po themi si pik referuese është përmendur viti 2030, por nuk do të thotë që vitin 2030 do të bëhemi anëtar të BE-s, po të paktën deri në vitin 2030 të afrohemi me reforma dhe me një farloj transformimi shtetëror dhe shoqëror institucional. Ky është qëllimi i BE-s, pra ta fut Ballkanin Perëndimor në agjendën e reformave të thella brenda këtyre vendeve. Ta do të mundohet që në farforme përmes ta promovoj procesin e Berlinit, si një proces i cili është mjaft i rëndësishëm për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe do të theksoj që krejt kjo mbaret nga progresi i secilit vend, meqense Shqipëria është një hap para këtyre vendeve tjera dhe meqense është ndarë nga Maqedonia në procesin e antarësimit të Unionit Evropian. Do të jetë një mesazh kryesor edhe për Kosovën dhe vende tjera që ato vende që bëjnë progres, qoftë në dialog, qoftë në problemet që zgjidhen që i kanë fqinjet e tyre dhe bëjnë reforma në luftë ndaj korrupsionit dhe më gjerë, do ta kenë më të madhe për antarësimin në Unionin Evropian.